cilët do të diskutojnë në këtë pjesë. Kemi Blake Zanunin, tifoz i Chelsea-t, mirë se erdha. Mirë se qeta, faleminderit. Kemi Durim Kastratin, tifoz i Real Madridit, mirë se erdhët. Mirë se qeta, faleminderit. Dhe kemi kolegun gazetar Kasem Kërbeshi, mirë se erdha. Mirë se qeta. Nga po e nisim. E zjarët është, më thonë, Champions League. E zjarët, a? A Chelsea, a Madridi, apo kush luan, se jam e Big Brother në këtë periud, kohore, nuk kam shumë kohë për sportin. Durimi se gjithmonë jeni përgatitur me fanilën e Realit, pritje që ka e për Realin, se gjithmonë të larta. Përshëndetje, fillimisht falënderit për ftesën. Më kam bërë kjo fanila e vjetër, duhet me ndru së shpejti, sepse ky numri është tashmë i vjetër. Sa për këtë prishmërive, sigurisht janë jashtëzakonisht larta për arsye sepse Real Madridi ka një super ekip, ka një mbledhje shumë të fortë, por po ashtu e ka dhe një bankë rezervë shumë të fortë, por ka thellësinë dhe cilësinë mjaftueshme, mbi të cilën ne mujna me ngri prishmëri të larta për së cilën trofej që potencialisht po merr pjesë, do të merr pjesë në të ardhmen. Sigurisht nuk është forma më e mirë e Realit, ose thënë më mirë nuk është loja as fare ne do donin ta shënim Real Madridin e Ancelotit. Donin të kishim një skuadër që ofron pak më tepër futboll dhe nuk është një skuadër që thoj se planifikon në detaje edhe detaje më të tempë dhe më të vogël. Do doja të shënim një Real që kurse pa në pjesën e ditë kundër Dortmundit dhe jo një skuadër që nalë dhe pret, analizon kundërshtarin, nuk bën presin të lartë dhe pret derisa ta humbin kundërshtarin, por një skuadër që lufton për topin, që e fiton dhe bashkë me posedimin dhe bashkë me lojën e mirë arrin edhe të qenë fitore, për çka edhe historikisht dhe tradicionalisht Reali është shuar. Por është një skuadër që mendoj se ka mjaftueshëm me lojtarë që edhe me fitu, por edhe me luftë futboll pak më mirë se sa që po luan. Cilat ndeshje realisht spikaten këtë javë që po e përmbyllim, do të ketë edhe fundjava apo besoj? Po, ndeshjet që kanë spikat më shumë ti normalisht ndeshja e Real Madridit ndaj Dortmundit, njëkohësisht edhe ndeshja e Barcelonës, të cilat janë dy skuadrat që do të ballafaqohen të shtunën në kuadrin e La Ligës, e El Clasico siç thua ndryshe, janë dy skuadra të cilat jënë hi fërëshëm në Ligën e Kampionëve këtë vit, po njëkësisht një ndër ndeshjeve që ka spikatër ka qenë edhe ndeshje e Lille, ku ka qenë Ylli i Kombëtarës të Kosovës edhe në Zhegrovaj, cilë edhe shënoj gol ndaj Atletico Madridit. Është një yll dhe një, mund të themi, një aset i madh i Kosovës që ka atë djalë. A mund të themi futbolisti më i mirë shqiptar apo jo? Do shtë është pak herët me mja jep atë epitet, përshkak se është edhe i ri shumë në mush, mirë po përshkak tuk e posë parasysh mushën e tina dhe arritjet e tira dhe të njëshme, mund të dhejmë se 80% po, mund t'ja jep me atë. I afrohet granitit? Është maj talentum, është maj sukses shumë, shtë që është në dalim që du me bo në fund karierës për sukses. Po, ajo. Është kërë dalimi për gjithë. Aktualisht është litori maj mirë në kuptimin që është të shkëllëshim me performanca, po për sukses që është edhe erëza për gjakë, në gjakë ka lujtë në Arsenal, ka lujtë në, ka qenë kapitan, ka rritë në Zvicrë me shumë kampionatë botërore, kështu që të shohim në Zhegrovë, më e mirë është që është Joni. Çka vlet se këtë Zhegrovë është që ndër 2 vite ka arritë që me bo kartonin e tij me vlerë 25 milion, kështu ndërsa Lille e ka blerë me 7 milion nga Bazelli, ndërsa sipas transfer market që pritet me vot për dëshmërinë apo refreshin e ty në faqe, ai pritet me marr vlerën deri në 35 milion. Edhe shumë skuadra të ndryshme janë që kanë shprehur interesim për to, si Milani, Real Madridi, Barcelona, e shumë skuadra të tjera po. Ashtu për flitet, ashtu për flitet nga për media të ndryshme. Janë të lartë që përqarkullojnë, për nuk është diçka zyrtare. Po, zyrtare. Do të doja të shënë në Real Madrid, absolutisht. Pra për thotë që dhe Real, Barcelona ka aftë e skushë në nuk ka, nuk ka, zyrtarisht nuk ka, asë media që janë aftë. Kanë raportu mediat me mediat franceze, mediat spanyolës, si edhe mediat anglese, kanë raportu që ka posë interesim, më po, mi po gjishka zyrtare nuk është konfirmuar e nësa. Dhe ju si gazetari pësoni atyre mediave? Po. Referohen e në bitonë? Po, normal, e se përna ja spanyolës që është për shambull, ose ose ja... Po të stajtë du dilë qëfar media për flasën? Gazetarë, nështë që janë pak me tafërt me ta dhe disa media që nështë aja duan të mirën edhe nështë ta më përmi shirëbi pak ma shumë dhe pëse aja është një zakonisht i një orë, mund të shkuj një lajmë të tjithë një artikull që ka një interesim, mirë po onë më atë sa ledzaj në baza ditore për Real Madridin edhe për këtu mediumët këtë gjasë serios dhe spanyol dhe që janë tafërt amerali, nuk kam po një lajmë konkret.
Deshta mërë të diçka të edhe në Gjegrova, në lejtari me i midhë, është me i madhë nëse mujna me thotë, pajtojnë me para falis të mi, është pak vështirë, marë dhe i të arë përfëndim, mirë për mujna me thotë që lejtari ma në formë, pa e shka dhe lënë e donin prej, fjalla vjen prej Granit Gjakës, ose prej Gjerdan Shashirë, dhe spektyre të lejtarve canës, është se këta e kanë bartë formën e mirë edhe cilësore që kanë pasë një ekip, edhe të ekipi përfaqësues ose të këmtarë e tyre. Fatkeqësisht e doni këtë nuk po e shfaq, e kemi diskutuar edhe emisionin e kaluar, nuk e di saktësisht kush ka problemin. Po, ata kanë për Zvicër, ata kanë pasur. Po, sigurisht po kanë Cana kaluar për Shqipërinë, edhe Kosova nuk është një skuadër e vogël tashmë. Nuk është një emër i vogël, po cilësi ka të mjaftueshëm, kryesisht mëresi do doj të luhet akoma më mirë ose prafërsisht që luhet sikur në Lille apo në skuadra të tjera deri tash. I don si në Lille, po ideja është që Kosova ndonjë ka lojtar të me cilësitet më të lartë në botë dhe Lille është që shumica mënojnë që Lille është ekip inferior, jo nuk është pall kampion i Francës para 3 viteve. E ka thyer atfar temi monogamin e Parisit që ka pas shumë vjet. Pastaj ka qenë merr pjesë shumë shpesh në Champions League dhe kur unë asnjëherë nuk mendoj që Zhegrova apo cili do futbollist luan më dopt në ekip se sa në shtet apo kombëtare. Është vërtet që futbollisti paguhet nga klubi, ndërsa në kombëtare jo, por sharmi, themi reputacioni, PR-i, gjitha këto janë te shteti. Kështu që unë në fakt mendoj që ai më shumë mënohet në Kosovën se sa në Lillën. Po për shkak të rrethanave. Ne në kombëtare pas kemi me pas shumë vështirë, se jo gjithmonë mundemi pas yje. Është vërtet. Është shumë vështirë. Për shembull Edoni, Vedat Muriçi, ne kemi edhe lojtarë. Për këtë arsye mendoj që tifozët në Kosovë, po në themi ndoshta edhe mediat e bojnë, kanë pritshmëri shumë të mbarë për Kosovën sa që duhet me pas. Ka pas shumë shtete historikisht që kanë pas futbollistë shumë të mbarë, domethënë, pe marrim një shembull Walesi, themi ka pas Ryan Giggs që ka qenë shumë i madh, ka pas Norvegjia lojtar, po kurse ka mbyllë me shumë kampionate të mëdha europiane botërore sepse s'kan qenë të tjerë. U mendoj që përmend veç Zhegrova edhe Muriç që janë tamam klasit botëror. Rashica ka pas disa rënje, po edhe ai besoj që Po Shqipëria në këtë rast si qëndron? Me yjet. Shqipëria ka më shumë se ne ama pa. Shqipëria nuk ka më shumë yje individ sipas me, po për shkak që është më gjatë në këto gara, për shkak se luan shumë më gjatë në kualifikime, e ka arritur një farë komponimi, e ka arritur një farë themi një farë sistemimi të trajnerit, të skautëve, të gjitha agjentëve që punojnë që një kombëtar me pas sukses. Po prapë mendoj që nuk është domosdoshmë që Shqipëria është më mirë se Kosova tash në futboll, po mendoj që edhe grupi që ka pas në kualifikimet e fundit ka qenë i favorshëm, dikush mund të thonë Çekia apo Polonia nuk janë të dobta, po prapë mendoj që në këtë fazë që janë nuk janë as të forta sa kanë qenë vitet në ato 2010 të para pakisht. Siç po duket durimi pas ka pak personale se do Zhegrova ka shënuar gol ndaj Real Madridit në Champions League. Ja. Do të thonë këtu këndej se ka një amiga, një amzu golin të. Po. E kanë dhënë penalti, si ka bëbë. Një ndeshje thjesht 3 pikshe dhe sigurisht se cilin e ka kësu, ai fakt. Po mëre që Kosova, se cili për neve e pranojmë që në një periud saktur, në si dhe mas përmes Ligës e Kombeve, e ka pas një mundësi të ardhë me marë pjesë një për këtyre garave. Ka dështu edhe, mëre që nuk kim nevoj me pëshif, mëre që ka dështu edhe, rinditja ose paraqitja e Kosovës është shumë më pak se sa cilësia që ka një ekip. Ndonë se po pajtojnë me Blekin se ka plotë kombëtare të tjera që nështë e kanë dështu, po fakti që e kanë dështu ato, nuk do të thashtë të më dështu dhe Kosova. Unë mënej që kemi potencial, Kosova do dojtë të ishte në një gare madhore, nuk e ka shfrytzu mundësin edhe kjo është një dështim për minimitim. Së është mundësia më shfrytzu se Kosova akon në grup me Zvicrë dhe në Romani. Këto dy këmëtarën shumë stabile, Zvicrë akuptohet nuk len asë në pëtrora apo Evropian për marrë pjesë. Po kemi pasë dhe paracitje bleke shumë dapta me Andorën e me të skatër që janë të talisht në feriure, që nuk i falë në Kosova, së dhe në këtë aspekt, mënej që është fështirë shumë. Mënej që kanë shumë fështirë këta që rinë dhe Kosova, sepse ka përqëmëri ashtë më dhaja, sa që jau zbenë. Unë nuk kam qef me një polemika, më shumica më njohën që nuk jam mirë i polemikave. Se para deshjeve gjithë po theme, jo është grupi fort, jo dhe kur nuk pësh grupi fort, ose ekipi kundështara që fort, mundet me bo Kosova, me bo Kosova, krejt të thire dhe në fort, po pësojmë zhgënjem duke të ndu më pas me gjithë fajtor. Unë e mërej që është të ndodhë një farë paralele e Kosovës, e përfaqësuesit Kosovës, njëhet sikur me Anglinë. Edhe Anglia ka një problem që 60 vite, tash për edhe 2 vjet bëhen 60 vite që Anglia ka ftu kampionatin botëror të vetëm në histori. Gjithmonë kur ka kampionat evropian dhe botëror, ka presion nga mediat, nga tifozët, nga lojtarët paraprak. Anglia duhet të fitojë, jo mërzot të fitojë, ka ekipe të tjera më të mira se Anglia. Një herë ndodhi në Kosovë, na nuk kena shteti më i fortë në botë, nuk kena, si më thon, kombëtar jam më përvojë në botë. E kemi vetëm një rast që është pak më konkret se ne ta mundëm të marr shembull, është Kroacia, që pasi pa dojnë nga Jugoslavia në 96-97, pa të marrë pjesë më njerë në pëtërurën në 98 dhe pa pa sukses shumë shpejt.
Jashtë Kroacisë nuk ka asnjë kombëtar që ka pas sukses në një herë kohor për 15 vjet. Kosova është pranuar vetëm 8 vjet. Përmende Real Madridin dhe Barcelonën, po. Reali nuk i ka shumë punë të mirë, të thotë edhe Durimi. Sa mundet me shfrytzu Barcelona këtë gjendje të Realit për momentin? Reali dhe Barcelona nëse zgaboj në La Liga i kanë diferenc 3 pikë. Sa i përket balafaqimeve të këtu dy skuadrave, cila cilësuhet edhe ndryshe si El Clasico, gjdo tifoz i cili për cilë La Ligën apo futbolin spanjol, do të aquante që El Clasico është ndeshja më e madhe e futbolit botënor, jo vetëm evropian, po botënor. Ndërsa ata që për cilën futbol janë fanatik ose fansat e futbolit italian, do të thënin AC Milan Inter, ose të Premier Ligës do të thënin City Manchester United, apo tje. Mirë po, qka vlen të cikës se në... që nga viti, më falni, 1902, nga përbolljet mes këtë një dy skuadra, i kemi 257 përbolje, El Clasico, 100 për tyri i ka shënuar fitore Barcelona, 51 i kemi barazime, ndërso e favorshme është Real Madridi me 106 fitore. Kështu që Real Madridi është skuadrë mbretënore, si cilësohet ndryshe, din me bo me qëndru mbi 60 minutat ndeshit, duke mbrojtër dhe në fund, ti shënoj 2 gola dhe ta mbyll ndeshjen me një rezultat 1-0 apo 2-0. Është skuadër shumë e kompletuar nga të gjitha anët, apo ndryshe galaktikët, që kanë qenë tifozat e Realit në Jovçujt, kanë yje si Jude Bellingham, Vinicius Junior, Kylian Mbappe, më ka pëlqyer një thënie një analistit anglez të emisionit sportiv Jim Carragher, legjendë e futbollit të Liverpoolit, i cili ka thënë Real Madridi ka shprej dhe ka posë qëllim me transferu yllin e arshëm dhe fitusin e arshëm të topit artë, mirë po kanë harruar që në skuadrën e tyre e kanë fitusin e topin e artë. Është fjale për Vinicius Junior i cili... Jo, është kemi harru, ne e dim, historikisht kemi posë të upa ka 2-3 të upa torë në një ekipi. A mund ka vëllë që fanje tina që e kanë thonë që synimin e kanë posë me transferu Kylian Mbappé, mirë po kanë harru që e kanë Vinicius, vetë fitusin e to vitarë. Me ratë shumë të punë. Po, mërë. Me tradit. Që ka vletë të cekit Vinicius Junior është një për lojtarëve që nështa din, është mendimi imi, është një ndër lojtarët evropianë i cili din me të lujtë 60 dhe 70 minuta me të njëjtin tempo. Do më thonë, me kondicion të njëjtë, më nësh me po edhe në përndeshi që ajë nuk lodhët edhe është në gjendje me bo vrapimin e njëjtë. Si nga fillimi minutës të parë, dhejnë minutën e 60-70, ajë vrapën njëjtë. Nuk ka nevojë, vetëm nëse ka ndonjë një lëndim ose shqetësim. A e mërë të topin e artë? Oha, kjo është një pëjpytjeve që... Matleta është, po... Qëre, unë shpesh të thëmë se edhe Blake i Borzit dhe më pyti, edhe shumë njerës më pytin tifosit cilë skuadrë je. Ta është me qinë nga zëtore dhe me thonë jëmë tifosit një në skuadrë është... Ko gjerë, anë me thëmë jëmë tifosit futbolit. Partita? Po, e një i tisë, anë me thëmë jëmë tifosit futbolit. Edhe... Super League duhesh ma shumat, po për tujat... Po shprejme kështu ma shqiptarske, shqiptarët ma shumë t'ja vojnë hotën pëse jetë i fëzi Realit ose i Barcelonës, nësa jetë i fëzi Shqipnisa i Kosovës. Që vjëmë, për shemë të tina me thonë jëmë t'i fëzi Barcelonës, kjo ma shumë prejkët se sa me thonë jëmë sprejkët. Masë me dëjë shumë për Viniciusi, po më do këtë që po anoj ka Barcelona. Qyshme po anoj ka Barcelona, deri që ta shumë t'i livdu Realit. Me vazhdu këta që ka tha për afullësim, me cilin pajtuin absolutisht,
Si me thonë, këto media, këtëse fansët e ekipeve kundërshtare mundohen me futin vërdoj përqarjen në mes të lojtarëve të Real Madrid në Papé dhe Vinicius Junior, thuaja që nuk po luan bashkëmirë në formën e të mirë në Papé, jo karë me fitotopin e artë, gjerat e cilat nuk qëndrojnë. Aja që ka është e qartë dhe shka shqiet për gjithë ditë, në qëtë mos në stërvitit dhe në këto mardhenje të raportit jashtë fushave se Vinicius Junior dhe Kylian Mbappé janë shokë. Nuk ka kur farkrisin me styre dyve dhe Mbappé e din fort mirë ku ka shku. E din që Real Madrid e ka fëtu 2 qempionca pa Kylian Mbappé. Dhe sigurisht ti duhet ku, duhet pak durim, duhet pak me prit dhe i sa të inkuadrot dhe i sa ta ketë edhe dorë në vetë. Se Real Madrid, realisht, kjo real është i Vinicius Junior. Është i Modric, i Fede Valverde, i këtë tjeve dhe duhet pak ku dhe i sa Mbappé ta le vulli në vetë. Stoj për këtë klasikës, menaj që Barcelona më në fund pas një 4 vite ose 5, është një skuadër që mund të themi që është konkurrent e Mirali. Mas 3 vjetë, po kampion 2023. Po. Pa, është bë kampion mirë, po në ndeshjet, ndërsia dhe Real Madrid e kam poshë. Edo 0-4 e kam poshë 2022. 4 herë ose 5 ndeshjet dhe fundi, Rauri ka fitu bleki. Rallazi, kështë që nuk është konsideru si skuadë që mund t'i bje probleme. Do të se ka fitu ligën mirë, po e ka fitu ligën për shkak se ka kapur Real Madridi, gabime elementarë që nuk ka pitë askush, edhe me rejtë që pa shumë e humbë Reali se që ka fëtu Barcelona, ku vlasëm për atë vetë. Për këtë vetë, me nejtë që Hansi Flick ka bërë një punë të jashtë zakonshme, me nejtë që do të shohim një nga klasikat më të mira që kemi parë viteve të fundit, Barcelona e ka kriju një treshe jashtëzakonisht të frikshme me Yamal dhe Lewandowski, ndërsa e ka rikthy njëtë, e ka rikthy në formë fantastike dhe Rafinjen, po ashtu mes fusha është jashtëzakonshme, prej dillem për Reali që futët në këtë klasiko me mungesa, Barcelona që kanë kthy thuj se gjithë lojtarët, dhe kjo është një plus i madh, mirë, po me nejtë që Real Madridi e ka një gjithë pozitiv, sepse luan në Santiago Bernabeu, dhe Bernabeu, si kur shpesh herave të kalune, ka qenë një faktur kësh dhe ndoshtë edhe vendimtar dhe kjo e nështë ashtë gjëja që e ban pak me favorit Real Madridin sepse luan në Santiago Bernabeu. E pa me Dortmundin e kemi parë dhe ndeshjeve mështja përmendim Blinken me Chelsea me shumë ka u 2-3 kundër Chelsea. Skoli dhe ajo ndeshje ka qenë me 2 ndeshje dhe Reali ka luan ndeshje me kualifiku. Kualifikimin e ka ekipi fundit që kanë poshtë Real Madridin Bernabeu është Chelsea. Po, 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 Prandaj Bernabeu është një vend, po e bën është vendimtar, e bën dallimin dhe për këtë arsye presi Real Madrid të fitojë në të kundërt, po thjesht në Bernabeu në Santiago në Camp Nou, besoj që Barcelona do të ishte me favoritë të Real Madridit për shkak formës së jashtëzakonshme që ka dhe disiplinës dhe sikur duket se Hansi Flick ka kthy ADN-in e vërtetë të Barcelonës. Bleki. Po. Një ti si e shën një rezultat? Po, une, thash, problemës, une e shoh futbolin spanjol shumë, i kom përcjell Barcelona Real Madridin shumë gjatë. Mendoj që dyja vinë momentin më të mirë, do më thonë dyja vinë pas fitoreve shumë mëdha në Champions League me Dortmundin dhe Bayernin. Pajtona me durimin ku po thotë që lund shumë Real Santiago Bernabeu, po nëse shohim vitet e fundit, faktikisht Barcelona ka fituar më shpesh në Bernabeu, sepse presioni është më i lehtë, sepse luan me safer dhe spejtën në fitu, po edhe është fakti që Barcelona që është ajo te ka kthyer ADN-n, domethënë pas shumë blerjeve të dështuara milionçe, mbi 100 milion me Coutinho, Dembele, Griezmann, e ka kthyer ADN-n sepse ka të paktën 5 gjithëtor startues që janë të llamasit. Është Yamal, është Gavi, është Araho, është Kubarsi, është Kasabin, këta. Edhe Barcelona historikisht gjithmonë ka pasur sukses me lojtarët e akademisë. Si në vitet 90 me Cruyff, në të dytën kampion, si me Messi, Iniesta, Xavi 2009, 2011, 2015. Po, edhe Milani e ka mundur. Ku ishte? Jo Realin, jo vetëm Chelsea. Po, i fundit që kanë poshtë Real Madridin në 2022. Për të fundit e kanë. Milani kanë poshtë 2010, 2003. Po, e saktë është. Për vite edhe për statistika e kena Blake-en. Po, Blake është ka bërë golin e fitores, 2-3. E kam pa, janë një kualitet. Se ke edhe minutë nësa. Minuta se di, e di që pa të bërë, në fundë pa të bërë golin, se e kumë pa atër dojnë që ka qenë. Një me një pa do Milan, 2-3 në alë. Po. Kasim, ti si e prat një rezultat? Si që të tekën edhe me herët, pajtona shumë që do t'jetë një ndër klasikot më të zjarë të ndër vitet e fundit. Unë e Blake-it me herët jashtë studio si cega, thash, më ka mërmolle me po një jetë klasikot zjarë. Që nga koha kur ka qenë pjesë Ronaldinho apo, më me thonë, gjenerata e vjetër e dy klubeve. Nuk pres që ka me po si këty në herë që shka qenë El Clasico me shtyrje, me goditje, me sene, po pres që me po së në ndeshje shumë të zjartë.
pak ju metëm bërë skuadrës Barcelonës, pasi që folëm më shumë për Real Madridin. E të thekëm edhe me herët që Hansi Flick është lojtori cili... Lojtori, më falni. Trajneri cili ka kthyer ADN-n në një farë forme të Barcelona, e ka shtrir dorën e fort hekurt me disiplinë dhe sana. Mirë po, nëse zgaboj ndeshjen e fundit që e pat me Bayernin, pat çarkullu një video shumë interesante e skuadrës të Barcelonës, ku e kanë cilësu që fëmijët e Spanjës, apo fëmijët, adoleshentët, janë duke luftuar që ta mbrojnë skuadrën e fëmijërisë të tyre. Më ka pëlqyer shumë si thënia, dhe vlerë të tregët që Barcelona i ka do yje të ri, Yamal, Pedri, Gavi, cilët janë shumë të rinë moshë dhe e kanë përpara karrierën. Po, qyshe që e cekëm edhe me herët, Real Madridi është klub në bretëror, ata din me ta rotullu më në fundit. Gjansat fitu se thani i ka Real. Qërë ta thoni një fjallë kështu për titull me qitë, Real Madridi nuk e bën lojë matë bukur në botë, të bën lojë matë meshme në botë. Sepse nës një ndesh që dukush sun të që Real i ka dominu non-stop. Kemi rastë me Dortmundin 5-2, e kemi dhe finalin me Dortmundin 2-0, ku në pjesë parka qenë shumë e dopt, e kemi rastin me City-n, e kemi rastin me City-n që është mbrojt, po thua që kejtë 5-2, edhe me Chelsea ka lytë ma dopt, po janë të meqëm, është trajnirë ishme meqëm, me i mali Champions League për mua Ancelotti, po dhe ljetarët e kanë kryu atë farë. Po ma Ancelotti në tapi kanë të probleme. Êshtë një mëjme me Ancelotti në kemi problem, nuk kemi problem, kemi vetëm kritika se përket stilit lojës. Sepse më nëjë që të menqërin që përve thotë Blake, me cilën pajtu në ajas zakonishëm, më nëjë që duhet me shtri për minutës të farë. Sepse Reali e ka mundësi në vëllami, një futbol. Në shumë, në shumë. Jo, së shumë. Edhe kanë të në lipë në shumë. Unë e kuptej që është e pa mundër me fëtu gjithë ndeshje me spektakl, me gola, me posidim, po 90% ose 95% ndeshjeve ne duhet me vizitru. A përse luna në më të bukur se ju, po ju më të menqër? Po, ta shtë cilë e ka stilin, shien e vetë në futbol. Dhe përse luna në bukur, e ka adënën e vetë, ti ka ta ka posudim në tobi mirë, por për cilin mund nga njerë nuk pëlqen. Për shkak se një mbajtje e tupet e kutë në mes fushë dhe pa kryu raste, është diçka që nështë ta kryu të monotoni. Mirë, por kur Barcelona e shtrin luajnë, ka posudim, kryen raste dhe shenën gola, atër sigurisht kjo është i bukur. Që dura me thonë, në diçka është interesant. Real Madridi është një prej klubëve të rralla në botë që e ka shkarku një trajner kur bu kampion i La Ligës. 2007-ën Fabio Capello ka qenë trajner italian, po bu kampion 2007-ën e ka largu sepse si pas tyre dhe si pas tifozve dhe ndërta dhe bordit, nuk ka qenë loja shumë dominushme që shkan pas qef tifozve të shumë bordit. Absolutisht, kemi edhe Bernd Schuster i cili e shkarku për një deklarata e ka qenë kampion aktual, mirë për para klasit ka deklaru se me këtë ekip të realit është pa mundër me fëtu në Camp Nou. Edhe kjo ka tingullu shumë kesh, ka tingullu si loj dërzimi për andeshi, si loj pesimizmi, edhe sigurisht në fundi pas shumë shpejt, pa disë të ditve kanë shkarku. Unë nuk jam për me shkarku Ancelotin, sepse menej që është një nga trenerët më të mirë në historitë futbolit, dhe një nga më të mirë dhe me sukseshmit në historitë Real Madridit, për dorën zemër kemi fëtu mjaftu shumë trofej, edhe menej që duhet pak me ndrejsh lojën. Kjo është vetë një kritikemi. Jo, unë kështë gjithë me bërë dyja, sepse e kemë mundësin. Po, tutë në pak shumë. Unë kështë gjithë me bërë që lutin. Me bërë lojë fukur pa e ka pa trofej, pa bërë shohën është pak. Momentalisht e kemi një top tartë në skuadër. Shumë shpejt e kemi 2-3 lojtarë që kanë mluftu për topin artë. Ti ki top lojtarët, e ki për tjerë në dërmat mirë në botë, e ki traditin, e ki cilëcin, e ki asë gjënë këj mungarë Real Madrid, me koordinu edhe me bashkëve pru edhe me në qeni simbioz në mes fitimit trofejeve dhe lojës bukur. Kjo është kritikja me vetë për Ancelotin. Për ndryshe, me pas far rolit malë ka Ancelotin, kemi pa ndeshi me Dortmundin. Mëse stili për njeve pajtohu, me përshamon nërë i shahen, me njerë ndeshi në pjesin e dytë bëve disa gabime në zëvëndësim, nësë Ancelotin ishte shumë i qitë për vuja tje arzakanshme, ose ka përcimi e sa herë ka qenë zdojtët e tila, ja ka mundësu që ajë mos me hup të ruan, mos me marë vendime kretë në afonës të rrallë, kemi thë hajde me shpejtë zëvendësime në dra, lërgë, ajë fillojnë ndeshje me të njëtë informacion. Pra e rrumë, po e ngritë pak vetëmën, e rrumë që cinë, nuk e prisë kuadrën, nuk e dollin edhe elitarët që kanë full në zhveshtore, është shumë i qetë, nuk ka bërë presion, nuk ka bërë tirë, ka thonë që na duhet vetëm një gol me shënuar shpejt edhe kthejmë ndeshjen, edhe kjo është mërit ekskluzive Carlo Ancelotit, për shkak të përvojës e jashtë zakonshme që ka kjo si trajner. Me anisë më lëshurë ndë dhe jo, Reali?
Pai... Se së është interesantë të fitu që është shumë interesantë, së më shumë që përfitojmë për rritim akuma më tepër. Apo? Së më shumë që po thejmë zdoj me fitu, këna vjen i Mbappé, hajt hatri Mbappés, hajt hatri Gyllerit, hajt hatri ati e Ndriku, kështu që... Jo më rakrejt, na... mundur me e zonë randin. Është sikur loj gjumi, sikur loj ushqimi, së më që po hajme po fim, që është më shumë. Rezultat konkret, a kemi ndë një bast për nesër? Unë e kisha thonë 2-2. 2-2. Në e që barazim. Barazim, a? Qka bëhet më po barazim? Vazhdojnë, vazhdojnë. Jo, është Barcelona ka përbarazit, se është 3 pikë për para, po kështë. E qartë. Ka sen? Së po dibre, shumë rëndë është me... Sidomos në qitë në moment kur dy skuadra tjerë... Më bo parashikime, a? A, dy skuadra tjerë... Gola ka shumë, po tja prakratin. Gola ka me posë shumë, besoj që ka me posë edhe krijim të rosteve shumë. Amo, s'po di, një mënon e ki janë se lutin i cilin vishë e ngre vetëlën i herë nalë që u pa të bo mimë shumë e modhe, e ngre vetëlën edhe është skuadra e din që do të me dhe në gol, tjetër nënon e ki janë si flikin i cilin vishë i shikojnë më rralë njerë litartë edhe e din që do të me jetë maksimumi me dhe në gol, nuk di njëri asë me thonë asë 1-0 për këta, asë 2-0 për ato. Ani si ka të tharë që i po tolerojmë edhe pa, edhe pa, pa parashikime. A ju t'i fëzë të realit, sa vunja? Kur luaj Reali dhe Barcelona nuk vlen, si më tha, as forma, as lojtarët, as mungesa, thjesht nuk e përmend as mungesë, por mungon Reali. Pra i na mungon portieri Courtois, Carvajal dhe plot Rodrigo, por nuk i përmenda, sepse nuk ka vend për kalkulim, nuk ka vend për arsytime. Tu e ke pas parasysh jemi në Bernabeu, tu e ke pas parasysh se kemi një Vinicius që është tepër i motivuar dhe në top form, mendoj që Real Madrid do të shënojë fitore 3-1. 3-1. Do të shënojë, do të Jude Bellingham nuk ka shënuar kaq gjamati, jam i bindur se do të shënojë nesër. Vinicius është e pamundur pa një gjurmën e tij. Edhe me Ronaldo zhurma që nuk është në formë bashkë mirë Mbappé, edhe një gol nga Mbappé, edhe jemi okay. Po i thremi një fitan Ronaldo. Do të thojmë ja vish një parashikim që më më thon, një rezultat, po nisen më më thon kështu, që Real Madridi e ka favor, kështu e ka specialitet, është që Barcelona ka më thon gollin e parë, është i sigurt, mirë po pastaj ndërshkohet. Çfarë do? Çfarë po thotë? E çfarë? Ju falenderoj shumë dia, është kënaqësim. Faleminderit. Po e përmbyllim këtë radhë rrotull për sot, ne prap do të shihemi të hënën deri atë një vikend të këndshëm. Vazhdoni të qëndroni me të vajzinin, takohemi tani. Ky emision